Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas MeteoAlp. Deri në orët e vona të mesditës, vendi ynë do të jetë me kthjellime dhe vrensira të lehta si pasojë e vlerave të larta barrike. Por në vim, vrensira do të shtohen duke si reshe të karakterit lokal në zonat malore të Shqipërisë. Orët e vona të mbrëmjes përmisojnë motin edhe në këto zona. Temperatura do të ulë në mëngjes dhe mesditë, duke luatur vlera ditore nga 15 deri në 37 gradë. Era do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatare në det, me shpejtësi 40 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi veri perëndimor. Dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë ditagëzim 3 deri në 4 ballë. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Vlerat e larta barrike do të sjellin në territor alternime kthjellime dhe vrensira të pakta gjatë orëve të paradites. Ndërsa mesdita dhe pasdita shtojnë vrensirat në vend, duke si rrebeshe të izoluara shiu në zonat jugore. Por mbrëmja do të rikthejë sërish motin e qëndrueshëm. Temperatura do të vijojnë të ulen në mëngjes dhe mesdit, duke luatur vlera ditore nga 14 deri në 36 gradë. Era do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatar në det, me shpejtësi 35 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi veri lindor. Dhe përpasoj në brigje do të gjenerojë ditagëzim deri në 3 ballë. Për ditën e nesërme, Europa lindore paraqitet me vrensira të shpeshta dhe reshe të shoqëruara me sturia fashkurtra ere. Ndërsa kontinenti evropian do të jetë në mbizotrimin e kthjellimeve dhe vrensirave të lehta. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë jemi nesër.